Një 34 vjeçar u zbulua se mbante gjithashtu të ngujuar bashkëshorten e tij, të mbyllur brenda katër mureve të shtëpisë dhe monitoronte atë me kamera. Rasti u denoncua këtë herë nga vet gruaja, ai sot është i arrestuar. Shohim kronikën e përgatitur nga Igli Çelmeta dhe kthehemi e diskutojmë në studio. Një 34 vjeçar është arrestuar nga policia e Tiranës pasi për shkaqe xhelozie mbante të mbyllur në banesë dhe monitoronte me kamera sigurie bashkëshorten e tij. Në pranga është vënë 34 vjeçar Jasheri Mandri, i cili sapo ishte kthyer nga Gjermania. Ngjarja ka ndodhur në Kodër Kamës, aty ku edhe kishte banesën çifti të cilët ishin prindër të katër vajzave të mitura. Sipas policisë, ka qenë bashkëshortja e 34 vjeçarit, e cila e ka denoncuar këtë të fundit se dhunonte dhe mbante të mbyllur në banesë. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për shkaqe xhelozie. Sipas policisë, 34 vjeçari kishte vendosur kamera në çdo cep të shtëpisë brenda saj për ta monitoruar dhe sipas policisë ka ushtruar edhe dhunë fizike. Ndërsa nëna 34 vjeçarit mohon faktin se djali i saj ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes dhe sipas saj kamerat i kishte vendosur djali duke thënë se ishte xheloz ndaj bashkëshortes pasi kjo e fundit e tradhtonte. Gabime i kom pasa duesh, i kom mulu qunit ish, as kësa ish. Ska qënë shtërgu mas një, me thëna drejt, mu është rrugën e gabume. Qëni zbëzani, moqë, të aboni të rgabime, ja falja. Iki qëni e shtetit, 8-9 mund, që ja vërdetin telefon, donk, një keshmeni, i dullën me qëni. Ndërsa bashkëshortja e 34 vjeçarit në një komunikim me gazetarët ka mohuar deklaratën që ka bërë në polici, ku shprehej se dhunohej dhe mbahej e vëzhguar me kamera nga bashkëshorti i saj. Rasti përsëritet, në fakt, sipas informacioneve që un kam, më njëherë pas atij rasti që u diskutua edhe në këtë studio, pati një ndërgjegjësim në mbar opinionin publik dhe u nis të denoncoheshin edhe më shumë raste, po ky i fundit i ndodhur në Kodër Kamës është tipiku i asaj ngjarje ku burri për shkak të xhelozisë kërkon ta mbajë në fre bashkëshorten duke e trajtuar si të ishte një objekt dhe e burgos brenda mureve të shtëpisë. Dëgjuat edhe nënën e 34 vjeçarit që specifikonte faktin se një apo dy herë i ishte falur gabimi gruas, po këtë herë burri kishte vendosur ta monitoronte që ajo të mos gabonte më. E diskutojmë në studio këtë fenomen që duket se po ka një përhapje të lartë me Ariana Relin, mjekë psikiatre, me Klodiana Almuçën, shefe e seksionit për parandalimin e dhunës në familje dhe mbrojtjes së të miturve, dhe sigurisht me kolegun Igli Çelmeta, i cili zbuloi edhe ngjarjen e radhës. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kem të treve në studio këtë herë, zonja Relin, më në fund në studio. Mendimi juaj është me shumë vlerë, kështu që ai Skype her pas here na pengon komunikimin. Po tani pak me Iglin. Këtë herë ishte gruaja që denoncoi, apo jo? Po, është vërtet dhe është lajm i mirë që më në fund gratë po denoncojnë vetë, duke marrë shkasën nga rasti i fundit të 35 vjeçarit që mbante të mbyllur bashkëshortin e tij me fëmijën dhe nënën e tij. Më në fund një grua denoncoi bashkëshortin. Ngjarja ka ndodhur të dielën, është arrestuar të dielën 34 vjeçari, por për arsye sepse policia kishte sekuestruar kamerat e sigurisë që kishte vendosur ai në dhomë, pra kishte vendosur 3 kamera sigurie në çdo dhomë ku të banesës, ku ishte vetë 34 vjeçari, 4 fëmijë, pasi ishin prindër të 4 vajzave të mitura, nëna e këtij të fundit dhe bashkëshortja, pasi u kqyrën të gjithë kamerat e sigurisë nga grupi hetimor, u provua me fakte që ky person kishte ushtruar dhe dhunë ndaj bashkëshortes. Pra shihet nga pamjet e fiksuara, po, që tenton të dhunoj, tenton të dhunoj bashkëshortin e tij, policia mori masa dhe arrestoi 34 vjeçarin, i cili kishte vetëm pak kohë që ishte kthyer nga Gjermania, kishte qenë emigrant, dhe kohën që ishte kthyer nga Gjermania, dyshohet që mund të ketë vendosur dhe kamerat e sigurisë apo dhe më parë për të monitoruar çdo lëvizje të bashkëshortes së tij dhe hetimi në shtëpi. Në shtëpi dhe hetimi gruaja para prak, ishte e mbyllur, nuk dilte nga shtëpia. Kishte gruaja punonte, por kishte rreth 2 javë që nuk shkonte më në punë, pasi ja kishte ndaluar bashkëshorti i saj për shkaqe xhelozie, edhe në dëshminë e saj për mediat nëna 34 vjeçarit tha që djali i saj ishte vendosur kamerat për shkaqe xhelozie, por do të bëhet një ekspertizë mjekologjore me kërkesë të prokurorisë të Tiranës, 34 vjeçarit, parë nëse ka probleme të shëndetit mendor.
E kuptoj, po, gruaja denoncoj ngjarjen, ndërkohë pastaj u përfol në rrjetet sociale, po e shikoja dje, se kishte dëntuar ta të rriqte denoncimin, është kështu? Nga informacionet e fundit që kam, është që gruaja e cila dyshohet që është dënuar nga bashkëshorti i saj, është pajisur me urdhër mbrojtje. Pasi ditën e sotme, është informacioni fundi që po e marr tani, është pajisur me urdhër mbrojtje. Ditën e djeshme, kolegë gazetare kontaktua me anë të telefonit dhe ajo mohonte çdo deklaratë që kishte bërë në polici. Pra, ishte e stepur, kishte frikë nga ngjarja pasi u bë mediatike dhe mohonte deklaratën e saj në polici dhe thonte që kishte vendosur vet kamerat. Kur e pyetëm se pse kishte denoncuar bashkëshortin dhe e kishte denoncuar në polici për ushtrim dhune dhe që e bante të mbyllur, tha, e kam bërë sepse nuk isha mirë nga gjendja ime shëndetësore. Pra, ajo mundohet të justifikonte veprimin e saj sepse dije që ishte e kërcënuar nga personat të tjerë, nga kush nuk e dim, i takon policisë ta zbuloj këtë fakt dhe fakti që tani ka marrë urdhër mbrojtje tregon që ky bashkëshortja e 34 vjeçarit ka pasur presion dhe nga familjarë të tjerë, jo vetëm nga bashkëshorti i cili dhunonte dhe e mbante të mbyllur. Por duhet të vlerësojmë gjesin e saj, e cila denoncon në polici, lajmëroi policinë e shtetit për rastin konkret. Ku është gruaja sot? Gruaja ndodhet në banesë. Me fëmijët? Me fëmijët dhe... Edhe me vjerën? Me vjerën nuk e di, po e di që ndodhet me fëmijët. Është nënë e 4 fëmijëve të mitur, 4 vajzave të vogla. Fëmija më i madh është rreth 3 vjeç, 2 vjeç, mos gaboj. Dhe nga ajo që pa është dje në vendin e ngjarjes, në banesë, pash faktin që mund të ketë pasur edhe një konflikt midis vjerës dhe bashkëshortes së 34 vjeçarit, pasi vjera i akuzonte për tradhti ndaj djalit të saj dhe për këtë arsye sipas saj djali ishte kthyer nga Gjermania. Ne ishte detyruar të vendoste kamera. Ja do të diskutojmë. Si u sinjalizua zonja Muça për këtë ngjarje? Atëherë në datën 4/2/2024, zonja ka njoftuar me njëherë sallon operative, i kara sallës operative numrit 112 në policinë e shtetit. Me njëherë stacioni i policisë, që institut bujësor që është në varësi të komisariatit policisë numër 3, nga që kanë patrulla shërbime në zonë, kanë shkuar me njëherë tek banesa e shtetas, dhe kanë marrë persona dhe kanë shëshuar komisariat për të sqaruar gjitha rrethanat. Ky ka qenë, domethënë njoftimi është bërë vetë nga denoncuesja, nga zonja. Zonja Rëfeu, pastaj kur u takua me ju, Rëfeu dhunën që kishte pësuar prej sa kohësh? Atëherë, këto kanë një martesë prej 12 vitesh. Domethënë, më fali, unë pyetjet i bëj, ju kujdesuni të jepni përgjigje që ruajnë sekretin hetimor dhe... Nga informacionet që kemi marrë, zonja ka është prejur që ka rreth 3 vite që është dënuar fizikisht dhe psikologikisht nga bashkëshorti. 3 vite? 3 vite. Sa është vajza më e vogël? Vajza më e vogël është 2 vjeç dhe më e madhja është 8 vjeç. Shkojnë në shkollë vajzat? Patjetër. Kush i dërgon në shkollë? Vajza e moshës 8 vjeç është në klasë të dytë, kurse fëmijët e tjerë që të tre shkojnë kopës. E janë të shoqëruar vetë nga zonja. Nga zonja, nga nëna. Sa Sqeriu ka jetuar jashtë shtetit. Se prej sa kohë jetonte në Shqipëri? Sa kohë kishte që kishte ardhur nga Gjermania? Tani kishte ardhur në janar të 2024, siç e tha. Pra tani ka vendosur kamera aty bie. Apo jo? Po pse i kishte vendosur? Çfarë deklaroi gruaja, domethënë? Si e përshkruante ajo situatën brenda katër mureve të shtëpisë? Vetëm thjesht për motive xhelozie. Ai ishte motive xhelozie dhe justifikimi i kamerave në banesë ishte edhe kjo tjetra që thonte ndoshta zona ku këto jetonin kryeshin vjedhje banese dhe për këtë arsye kanë vendosur domethënë kamerat në çdo ambient jashtëm apo të brendshëm të shtëpisë. Kush e thoshte këtë? Zonja, më falë, zotria. Zotria, për të ruajtur banesën, pra? Po, për të ruajtur banesën, me qënë sa ishte larkë, dhe me që ishte në zonë ku kryeshin vjedhje më shumë, edhe ishte vendosur kamerat e sigurisë. Cila është gjendja e fëmijëve të mitur? Gjendja e fëmijëve në përgjithësi është shumë e mirë, marrëdhënia me babain ka qenë shumë e mirë, nuk është se kanë pasur probleme. Dhunë kanë patur? Absolutisht, jo, jo, nuk. Çfarë punë bënte gruaja që ishte kaq shumë xheloz burri? Gruaja majsa kemi në informacion punonte me një fasoneri. Po, vërtet. Dhe ai kishte kërkuar të ndërpriste marrëdhëniet me punën, apo jo? Po, kishte për... dy javë ajo nuk shkonte në punë. Po nga shtëpia mund të dilte? Kishte telefon apo edhe asa ishin ndërprer valët? Fëmijët i shoqëronte në kopës vetë zonja, i merrte vetë nga kopshti. I çonte në kopës, i dërgonte dhe i merrte po vetë. Dëgjuam nënën e 34 vjeçarit të deklaronte se gruaja kishte gabuar disa herë. Bashkëshortja kishte falur, po këtë herë ai kishte vendosur ta monitoronte. Tani
e presupozuar atë rathi, ka ndodhur brënda mureve të shtëpis që a i vendosi kamerat aty për surveiuar gruan, apo? Tani, kjo është informacion pak më i ngusht edhe këto do t'ja lim hetimeve të më të ishme. Me kuptoj. Zonja Reli, çfarë po ndodh me këta njerëz? Si ka mundësi që vjen një moment edhe e trajtojnë njeriun që kanë dashur aq shumë, kanë krijuar familje, kanë sjellë në jetë fëmijë, vendosin ta trajtojnë si objekt? Se nëse ajo pas ka gabuar, fare mirë ai mund ta kishte divorcuar apo jo? Nëse quhej gabim. Nëse gjithmonë, po pra, ka arsye pse gabohet, më thojza. Gjithsesi, unë do bëja një krahasim midis rastit të parë dhe këtij rasti, ndërkohë që më përpara kishim një njeri me shkollë të lartë, shumë inteligent, i cili kishte bërë një plan të sakt në mendjen e vet dhe kishte marrë të gjitha masat për të qenë i sigurt dhe për të qenë i qetë në atë çka ai do gjente ose nuk do gjente në fund të fundit. Këtu jemi në një rast tjetër ku personi në fjalë ka shkuar për të punuar jashtë shtetit, pra i ka munguar për një periudhë kohë familjes së tij, por me siguri ku shkon jashtë jeta nuk është shumë e thjeshtë dhe ai mund të ketë përballur problematikat e tija që patjetër në një moment mund të konvertohen edhe në probleme të tilla të mënyrës së të menduarit në lidhje në partneritet, domethënë në familje. Diskutohen gjithmonë traumat o të kaluara o prezente të individit, ndërkohë që ky person në fakt është piku i moshës kur shfaqet deluzioni i xhelozisë. 34 vjeç? Kjo është mosha? Piku është mosha. Dhe këto persona, duke qenë se në fakt zhvillojnë një lloj dashurie shumë patologjike deri në e trajtojnë deri në pronë të vetën bashkëshorten e vet dhe kështu e monitorojnë, e ruajnë, kujdesen ekstremisht, por nga ana tjetër kufizojnë kaq shumë lirinë e personit që kanë përballë. Dhe e bëjnë të largohet edhe më shumë madje. Patjetër, duke shkuar dhe në raste ekstreme, ne e përmendëm sindromin e Otellos, e cila trajtohet nga në literaturë, domethënë është bërë edhe në letërsinë artistike. Shakespeare e ka shkruajtur një tragjedi të vërtet, pikërisht për këtë lloj devijimi të mënyrës së të menduarit. Pra, ndonjëherë, unë nuk e di, aty do t'i bëhet ekspertiza, pa diskutim, por ndonjëherë këta persona, për hir të së vërtetës, nuk dua fare të paragjykoj, mund të kenë ndonjë indicie, po këtë indicie e zhvillojnë dhe e sterolojnë dhe analizojnë dhe interpretojnë në fund fare. Dhe e shumë, sa që e besojnë dhe vetë dhe ngrenë të gjithë skenarët që kjo gjëja të vërtetohet. Nuk di sa e përfshirë është dhe nëna e tij. Po se këtë doja të analizonim, po pra, nëse në rastin e parë kishim një nënë e cila e pranonte që i biri kishte shfaqur probleme të ndryshme të shëndetit mendor, familja kishte tentuar ta ndihmonte, por ai nuk ishte pranuar sepse thoshte jam mirë. Këtu në rastin tjetër kemi të bëjmë me një nënë luftarake që mbron të birin dhe akuzon nusën dhe e legjitimon të gjithë veprimtarinë e gabuar të të birit, sepse sa do mund të ketë gabuar ajo zonja aty, nuk është pronë, nuk është objekt që ta mbash të izoluar, të mbyllur, të monitoruar me kamera. Ndërkohë që shumë shpesh gjykohet femra e para për çfarë gabimesh na bëka, ndërkohë që gjithmonë ka një arsyetim në mes që në raportet të tilla bashkëshortore mund të ketë diçka që nuk shkon, gjë e cila në njerëz janë tolerant, civil, vjet dhe bëhet muhabet në tavolin, do me thënë, dhe kjo gjëja ndanë çfarë prioritetesh ka njëri apo tjetri, mënyra se si do të jetoj njëri ose tjetri jetën e ti, por jo me të tila burgime ekstreme, do me thënë që si. Nga ana tjetër, këto fëmijët mund të kenë raport shumë mirë me tjatin, por kamera ka kapur dhunë që ndoshta i ati
ka një lloj rezerve për të mos ta dhunuar nënën në sy të fëmijëve, sepse nëse edhe këtë e ka bërë në sy të fëmijëve, kemi pastaj pjesën tjetër që do vuajë gjithashtu dhe që do jetë pasojë e një traume që do zhvillohet në kohë. Si e shpjegoni faktin, doktoresha, që gruaja denoncoi, mori kurajon ta denoncoi këtë që po i ndodhte, dhe pastaj kur situata u bë mediatike, apo nuk e di nëse ka patur presione të ndryshme që mund të jenë bërë, mund të na e thotë zonja Almuça, ka patur presione në dinin tuaj? Absolutisht, pak nga informacionet që ne kemi, nuk ka patur. Ne kemi ofruar dhe shërbime, si kemi dhe bashkëpunimin me shërbime të përgjithshme të mbrojtjes sociale, që është njësia e vlerësimit të nevojave dhe referimit, që është njësia e mbrojtjes fëmijëve. Kanë shkuar në banesë dhe kanë ofruar shërbim zonjës dhe nuk ka pranuar. Nuk ka pranuar. Nuk ka dashur. Jo, po, si shpjegoni ju që ka bërë denoncim, pastaj ka tentuar ta tërheqi pas? Sepse dihet që femra është objekt edhe i paragjykimeve. Dhe ndoshta të qenit mediatik i lajmit, mbase ka bërë që kjo gjëja të konsiderohet si një gjë shumë e madhe, për... një gabim i saj që u diskutua kaq fort, domethënë. Prap nisem nga ajo që është një gjë shumë e mirë dhe me sa duket ka besim tashmë në struktura për kapjen dhe ndërgjegjësimin edhe të rasteve të tjera që mund të jenë ende të pa identifikuara, por nga ana tjetër është thirrje që duhet bërë një çik kujdes me mënyrën se si ne i komentojmë. Pa tjetër për shkak të sensibilizimit, sepse media është shumë afër, pra shkon direkt informacioni dhe përhapet, dhe kjo gjëja duke arritur në nivele të ndryshme të mendësisë që bart komuniteti, mund të kthehet dhe në një paragjykim. Kam përshtypjen që ajo zonjë ka pas shumë frikë paragjykimin. Dhe jo, unë e kuptoj dhe ju keni të drejtë. Sa po doli në media, aty filloi dhe tërheqja e zonjës në fjalë. Por ka diçka do ta themi, në ndryshimet në kodin penal në vitin 2018, denoncimet për dhunë familje, edhe kur e dhunuara kërkon që ta tërheq denoncimin, nuk ndërpritet, vjen hetimi. Nuk të rriqet. Jo, nuk të rriqet dot. Nuk të rriqet denoncimi. Edhe nëse dhunuara kërkon që të mos ndiqet ligjërisht, denoncimi nuk mund të tërhiqet. Për dhunë familje. Vazhdojnë hetimet. Vazhdojnë hetimet, patjetër. Pastaj mund të jenë edhe kërcënimet, sepse lajmi i fundit që erdhi nga Igli thotë që ka marrë urdhër mbrojtje. Gjë që do të thotë që ndoshta vërtet ndjehet të kërcënuar se të lëshohen dhe familjarët e tu ndonjëherë, çka ke bërë, si e bërë këtë, e tjerë, senator prova. Ka lloj-lloj reagimesh, domethënë, sepse varet shumë nga niveli kulturor i familjes, mentaliteti që gjithë kjo familje ka bartur për shkak të, nuk di, në kamës zakonisht janë populate e ardhur, nuk di sa herët apo vonë ato kanë qenë në familje aty. Rolin e nënës dua të komentojmë pak. Sa ka ndikuar në këtë situatë për në kuptimin e përkeqësimit të gjithës, brenda katër mureve të shtëpisë, një nën që mbron gabimin e të birit. Pa tjetër që në këtë familje ka pasur, duket që ka pasur debate shumë të mëdha, sepse edhe nëna në prononcimin e saj duket që ka një lloj irritabiliteti në dhënien e informacionit që, dakord, instikti i nënës mund të t'i nxjerri për të gjetur lloj-lloj arsyesh për të mbrojtur djalin. Por nga ana tjetër, mënyra se si ajo i thotë, domethënë, ka një lloj reflektimi të konflikteve që kanë qenë dhe janë të përshkallëzuara. Konflikt psikologjik mbi bazën të mentalitetit, se mund të quhet tradhti dhe që dërgon një zemër, një mesazh nusja diku, domethënë, që mund të jetë diçka për këtë nënën, apo ja kthen në irritabilitet e sipër edhe nusja një fjalë që nuk e meriton ta ketë vjerra. Ajo me siguri do kërkohet edhe për sjelljen e vjerrës, sa të vërteta janë informacionet që ka sjell, dhe shikohet që është një element që do shërbej ndoshta në gjykimin në vazhdimësi. Por që një nën e ekuilibruar dhe tolerante që në fillim
bëhet një faktor zbutës dhe... Do të kishte po, do kishte patur tjetër... rol brënda kësaj familie. Edhe tjetër rjedh ndoshta ngjarja, po. Për urdhrin e mbrojtjes duat ju pyes pak zonja Almuxha. Përse mori e zonja urdhër mbrojtje tani që u arrestua bashkëshorti? Ka denoncime për të tjerë familjar që mund ta ken atakuar atë, mund ta ken kërcënuar atë, ajo mund të ketë patur frikë se ndoshta pas kësaj që ndodhi, ata mund të paraqiten në derën e saj të shtëpisë edhe ta dhunojnë. Ajo është në mbrojtje se merret për shkak të dhunës së bashkëshortit. Është po për bashkëshorti u arrestua apo jo? Në momentin që ti kryen veprimet për dhunë familje, plotësohet dhe kërkesë padi urdhit të mbrojtjes. Është automatike kjo procedurë. Okej. Ne kemi procedurë standarde se sado që është arrestuar personi, kërkesë padi urdhit të mbrojtjes bëhet për arsye se ka nevojë zonja për shërbime, mund të ketë shërbime psikosociale. A janë të lidhura urdhri mbrojtjes me të gjitha shërbimet? Kemi, prandaj thash pak më parë që kemi shërbime të tjera që ofrojnë shërbime. Nuk shën nga vetëm kjo. Nuk është jo vetëm për ta ruajtur nga autori që është arrestuar për shembull rastin konkret, por edhe në rastet kur po dhe nga familjarët e autorit doja të dija unë për shembull, ka patur shprehur zonja nëse dikush nga familjarët e bashkëshortit e ka kërcënuar, e ka intimiduar, se për të dhunuar ndoshta jo, por mund ta ketë përcënuar. Ajo nuk është shprehur. Jo, deri në këtë moment jo, pakto ndërsa jemi këtu nuk kemi informacion që ti të përcënuar. Po fëmijët janë pyetur? Jo. Në momentin jo. Ajo nuk është shprehur në fakt për nëse ka pasur kërcënime nga familjarët edhe të saj, por edhe të bashkëshortit të saj, por nga mënyra se si reagoi për media tregon që ka një presion. Ka një shantazh nga personat e tjerë. Dhe kur çështja u bë mediatike, reagohet sepse ajo nuk donte që çështja të bëhej mediatike, thjesht donte të denonconte bashkëshortin e saj për dhunën që ushtronte dhe monitorimin që mbante të mbyllur në banesë dhe ka e vlerësoi gjestin që ka bërë, që ka denoncuar, por është për të vlerësuar, është një fushatë sensibilizimi nga policia e shtetit, duke filluar nga edhe nga rasti më parë, dhe kemi pasur shumë denoncime, janë rritur denoncimet e grave, po janë rritur. Por në rastin konkret, edhe pse ka stepje të bashkëshortit 34 vjeçarit më pas që thotë nuk e kam denoncuar, nuk e ushtruar dhunë, tregon që ka frikë nga situata, por siç e thash në ndryshimin e kodit penal në vitin 2018, edhe kur e dhunuara nuk do që të ndiqet ligjërisht, çështë do të ndiqet, do fillojnë hetimet. Vazhdon ajo. Vazhdon hetimi patjetër. Rëndsi ka veprimi i parë të denoncojnë. Kjo është e rëndësishme. E kuptoj. Unë do doja në fakt të shpërndanim edhe një mesazh që mendoj është i rëndësishëm se mundet që shumë njerëz të stepen nga frika se ngjarja do bëhet mediatike pasi ata ta kanë denoncuar. Mendoj që askush nuk duhet mendoj për këtë, por duhet të nxisi veten, të japi kurajo vetes, të denoncoj dhunuesin, të shpëtoj nga kthetrat e dhunës. U bë mediatike, çfarë rëndësie ka në momentin kur ti ndërkohë je duke psuar këtë lloj dhune brenda katër mureve të shtëpisë ti, po edhe ndoshta fëmijët, kështu që nuk është kjo rëndësishme mendoj, se edhe media ka rolin e ndërgjegjësimit dhe patjetër që duke ndërgjegjësuar ne do marrim në shqyrtim një rast për ta bërë shembull dhe për të treguar që duhet i themi stop kësaj lloj dhune dhe duhet vetë ne gratë dhe vajzat të ngrihemi dhe të kemi kurajon të denoncojmë. Dhe nëse nuk e bëni këtë në policinë e shtetit, bëjeni tek miku juaj, bëjeni tek edhe pse jo edhe tek ne gazetarët, sepse patjetër do kujdesemi ta ruajmë anonimatin, por nuk i shpëtojmë dot analizës së ngjarjes, se kjo është shumë e rëndësishme për të treguar se çfarë ndodh në Tiranë, në kryeqytet, brenda katër mureve të shtëpisë dhe mendoni çfarë mund të ndodhë në periferi të vendit tonë, ku njerëzit patjetër mund të kenë edhe më shumë frikë për t'i thënë stop dhunës, se mund ta kenë legjitimuar atë si, është ka të drejtë ai thotë të më dhunojë se është burri i shtëpisë. Vazhdon edhe ky lloj mentaliteti të jetë prezant në shoqërinë shqiptare apo jo? Patjetër që po, patjetër, nëse do t'i largohemi qyteteve të mëdha, do më thënë sa më shumë të dalësh në periferi, nga në tjetër dhe pamundësia e gruas për të gjetur alternativa të tjera, ka raste që pranohet ky lloj presioni, ashtu sikurse, për shembull, nëse doni të dini përvojën time si mjeke,
shpesh ka familjar të cilët ndihmojnë gruan, për shumë vjen gruaja dhe vjerra, apo gruaja dhe kunati, pra vllai i bashortit, që e tregojnë këtë lloj problematike se për dreq kjo humbet gjykimi. Pra personi e gjen si një të drejtën e vet të pakontestueshme që si jep dot argument fare që shikon se deri këtu limiti i asaj që po mendon ti është te normalia, po del nga anormalia tani dhe ato e mbrojnë me zjarr teorinë e tyre. Dhe për këtë arsye nuk pranojnë as të mjekohen. Dhe shumë shpesh ne jemi në dilemën e madhe që si do ta ndihmojmë një rast. Ky rast i vjen po kërkimin e ndihmës e bën bashortja që ndjehet e dhunuar dhe që dhe vet nuk po është mirë, se fillojnë dhe gjendjet emocionale që kanë koston e vet, është dhe një afërm i këtij, pra nuk është detyrimisht në krahun e gruas. Ky njeriu po është antari tjetër i familjes. Kështu që ne bëjmë gjithmonë thirrjen që në këto raste i kemi shumë aleat familjarët, sepse janë ata që na ndihmojnë për të krijuar një strategji të ndërhyrjes së bashku. Sepse ka mënyra trajtimi, domethënë të cilat edhe pa DNA-n e personit mund të aplikohet, domethënë gjithmonë me hapa shumë të kujdesshëm të dyja palëve, dhe të familjarëve dhe të një mjeku që orienton trajtimin në këtë rast. Më kuptoj. Igli kishte diçka për të shtuar, po e shikoj apo? Jo, në rastin konkret, bëm një paralelizëm me rastin e 35 vjeçarit në selitën e vjetër, janë dy raste krejt ndryshme. Sepse në rastin e parë kemi të bëjmë me një familje të shkolluar, një person që vuan nga problemet të shëndetit mendor, kurse personi konkret në rastin në Kodër Kamës, nuk kemi të bëjmë me një person që vuan nga problemet të shëndetit mendor, që ka shfaqur më parë problemet të shëndetit mendor. Këto veprimi ka kryer vetëm 2 javët e fundit pasi është kthyer nga Gjermania. Nuk është se ka bërë më parë monitorimin me kamerë. Po, kemi të bëjmë me një moshë ku shfaqet ajo që tha doktoresha, është 34 vjeç, është mosha tipike e shfaqjes së deluzionit. Me dëshminë që tha nëna për mediat, kuptova diçka që ajo thonte që kishte lajmëruar djalin e saj për veprimet që kryente bashortet e tij të fundit me telefon, pra që flisën me persona të tjerë. Ka dhënë një fryrë nga nëna, e cila ka kontaktuar djalin e saj që të kthehej nga Gjermania, pasi bashortja e tij, pasi ajo kishte vënë re se bashortja po gabonte. Po, dhe ka dhe një shtyz nga nëna, nuk është se kemi të bëjmë një person që vuan drejt për drejt me problemin e shëndetit mendor. Pronuncimi që kështu ma dha koka mua, domethënë është një prononcim totalisht naiv. Domethënë o tregon për një nivel gjykimi paksa më të ulët të këtij personi, sepse njeriu e jep argumentin e vet. Domethënë vetë shikon në sy që për këtë arsye, këtu ju jap të drejtë juve që ai mund të mos jetë ai deluzionali klasik, por ama mënyra e mendimit të tij prap nuk është normale, domethënë. Prandaj e nisa më shumë nga traumat që ai mund të ketë përballur gjatë emigracionit të tij ose më parë brenda familjes. Jo vetëm për hetim, po edhe ekspertiza mjekësore apo hulumtimi psikologjik ka disa etapat të cilat duhet i fokusoj për të parë nëse ky veprim për hir të së vërtetës, ai mund të ketë gjithë drejtën e Zotit, ore, sepse kjo grua na qënka kështu, domethënë, sipas gjykimit të tij. Por mënyra që ka zgjedhur për të gjetur atë të vërtetën e vet, është totalisht e gabuar, nuk është normale. Sepse këtu preken dhe fëmijët, edhe fëmijët do janë pjesë e të tërës, nëna që izolohet aty, ca kamera që survejojnë çdo lëvizje edhe të fëmijëve nëpër shtëpi. Kështu që dashur pa dashur dhe fëmijët traumatizohen. Patjetër, patjetër. Pavarësisht se mund të mos kenë qenë pjesë e dhunës, e dhunës. Çfarë mesazhi do t'jepnit këtë herë, zonja Muça? Më thatë që pas diskutimit të fundit që bëmë në këtë studio, pati një ndërgjegjësim, pati më shumë denoncime. Apo jo? Po të bësh një krahasim nga rasti i fundit që kemi dalë në media, prafërsisht janë bërë 44 kallëzime. 44? 44 kallëzime, brenda 10 ditëve. Për dhunë në familje, apo? Për dhunë në familje.
një pjesë me të arrestuar, një pjesë në gjendje të lirë. Të gjitha të plotësuar me kërkesë padijur të mbrojtje. 44? 44 raste. Më kuptoj. Në Tiranë apo në gjithë Shqipërinë? Vetëm në Tiranë. Vetëm për drejtorinë vendore. 44 raste vetëm në Tiranë. Brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore. Shumë të shkurtër, 10 ditore. 10 kohë, 10 ditore. Janë ndërgjegjësuar. Është kampanë alarmi kjo? Është kesh ndërgjegjësi. Vërtet, jo, në fakt është dhe kampanë alarmi sepse me sa duket mjafton vetëm një sinjal që njeriu ta perceptoj, ta identifikoj këtë lloj problemi dhe të ketë të marrë një shkas për ta thënë. Të ketë kurajon ta denoncoj. Patjetër, patjetër. Dhe nga ana tjetër, me sa duket po kthehet në një fenomen ky lloj problemi. O gratë tani po ndërgjecohen për të drejtat e tyre. Është njëra gjë, por nga ana tjetër kanë besim dhe ke strukturat me sa duket. Të cilat ofrojnë ndihmën dhe i bëjnë ata të ndjehen më të sigurt. Shumë rëndësishme. Këtë doja të thoja edhe unë si zonja Ariana, si duhet kanë fituar besimin te institucione lizbatuese, si polici, prokurori dhe gjykatë. Kështu që i bën të kenë më shumë kurajo për të denoncuar. Më vjen mirë, sigurisht jam shumë e trishtuar për shifrën që më dhatë, se brenda 10 ditëve të ketë 44 raste me të arrestuar dhe ndjekje në gjendje të lirë, kjo është alarmante dhe kjo ndodh vetëm në Tiranë. Imagjinoni në zonat rurale. Imagjinoni çfarë ndodh në zonat rurale. Nuk e di çfarë duhet bërë për t'i thënë stop këtij fenomeni. Përveç se denoncimit. Ne kemi bërë sensibilizimin. Vetëm denoncimin. Depistim nuk bën dot, sepse këto janë mundësitë tona kaq shtet social mund të jemi, domethënë, por ama sensibilizimi gjithmonë dhe për herë, jo me fushata, se ndodhen dy herë dy ngjarje brenda kësaj kohe, herë mbas here duan rikujtuar. Ndoshta jo me emra konkret, jo me fytyra konkrete, por në biseda që mund ta kenë kontekst këtë gjë, duhet përmendur herë mbas here që të zgjohet ajo ndërgjegja civile brenda secilit. Se mund kemi dhe burrat dhunuar, mojnë, në fund fundit, se po merremi vetëm me gratë, mund kemi dhe burrat dhunuar. Si është, ka denoncime se kësaj natyre? Realisht, më shumë shmangen parasysh nga që janë meshkuj dhe normalisht është dhe kam pak atë turpin, po ka dhe meshkuj që... Ka raste, që telefonojnë dhe nëmëtojnë. Pak. E kuptoj. Mirë, të pak një raport me gjinin femorore dhe korë, po ka. Krasuar. Ka, po nuk i denoncojnë. Nuk i denoncojnë. Ka raste, po nuk i denoncojnë. Igli, ishte një rast atë ju? Ishte një rast para një viti, e kam lexuar një dosje ku një 24 vjeçar kishte denoncuar të dashurin e tij që e dhunonte dhe ushtronte edhe dhunë psikologjike ndaj tij të fundit. U arrestua ajo? Është çështje në gjykatë, nuk e di, nuk e kam të informacion, por kam lexuar dosjen, është çështje në gjykatë në tim. E kuptoj. Rreth një vit më parë. Pse e njëjta mas merret edhe ndaj dhunueses të gjinisë femërore, kam fjalën. Mirë. Faleminderit që u kisha në studio, faleminderit shumë për ndërgjegjësimin e publikut. Unë dua që të shtohet sa më shumë ky ndërgjegjësim, të shtohen sa më shumë gratë dhe vajzat që e denoncojnë dhunuesin e tyre dhe vendosin t'i thonë stop dhunës. Sigurisht, nëse e bëni këtë, jeni patjetër të mbrojtura, më vjen mirë që dëgjoj lajmin se keni krijuar besim në strukturat lizbatuese, shtetërore të vendit tonë, sidomos edhe për se gjithmonë ka qenë me rak pjesa e ruajtjes së anonimatit, kështu që për këtë ju kujdeseni në detaje, besoj unë. Apo jo. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit ju që na ndoqët, nderuar shikues, shihemi nesër në mesditë sërish.